këtë tërtje. Pavel, dhe të shapë ka e zhoti ka fëllën nga minë të rogë. Haj, të rogë. Në që tukë në ma shajstë, në ma shapë ka lasë të Pavel. Lasë të shapë ka shë këmë vrejtë, hajlën nga minë. Ha, da sërga minë lucele, ha. Ha, ku vinje Pavel këtë oj, dhe, ha, ku vinje Pavel këtë oj, kërmë nëzë shasë, ha, shashë, haj, hajlën nga minë. Haj, të rogë. Ha, ka të lekë, ha. Asa. Mulțumesc. Mai cuță dați-le și pe la alte mai către noi. Mulțumesc, Pavel, pentru că mi-ai crescut oile.